Në Krubin është organizuar aktiviteti i radhës nga Shoqata Kombëtare e Misisë dhe Bashkëpunimit Shqipëri-Itali. Shoqata ka vlerësuar me titullin Antar Nderi të kësaj shoqate disa personalitete të Krubinit dhe të Leshës për kontributin e tyre që kanë dhënë në fusha të ndryshme për vendin tonë. Presidenti i shoqatës, Nikol Leshi, ka vlerësuar kontributin e tyre duke i nderuar ata me titullin Antar Nderi. Janë vlerësuar nga shoqata me këtë titull Namik Luca, Leni Luca, Pal Trasha dhe Marcel Lasaj. Shoqata Kombëtare e Misisë së Bashkëpunimit Shqipëri-Itali. Besoj që filloi një vit të mbarë sot, u kam pranishën të intelektual jashtëzakonisht të mirë, që ka dhënë kontribute në fushën e kulturës, të ekonomisë, të vendit. Jo vetëm e ra, por dhe jashtësaj. Dhe përndaj që me duke se është një fillim i madh i punës tonë. Edhe pse kemi detyra shumë të rëndësishme, të parë dhe ato janë, përse unë duke të njëftoj që drejtuesit e shoqatës, dhe sidomos antarët e nderit të shoqatës, i kam deklaruar që ditën e parë që jam bërë president e sot, janë të gjithë, jo vetëm drejtues saj, unë marë vetëm në ato, jënë parlamentarë të kësaj shoqate. Shoqata Kombëtare e Misisë dhe Bashkëpunimit Shqipëri-Itali ndër vite ka vlerësuar me tituj personalitete të ndryshme dhe do të vijojë sërish me nderimin e atyre personave të cilët i japin kontribut të çmuar për vendin e tyre.